На лечение артифициаль то бадовцет, я там сирули. Не прикрезавим, мотомза это фрекшме то косовас. Джатсиат и монтарий дерена нант метра. Джатсия мое мало, че аж пар дерема тане на катличан, аж катер дерена 5 метра. Informohuni me fakte interesante shqipe dhe mistere duke bërë subscribe kanalin Pika Informimet. Liçeni i Badovcit është liçej akumulues në lumen Grançka, 2 km nga vendbanimi Grashanic. Liçeni akumulues artificial i Badovcit është ndërtuar në periudhën nga vitin 1963 deri në vitin 1966, me qëllim të furnizimit me ujë të Prishtinës. Lartësia e digës është 52 km, ndërsa gjerësi prej 226 metra. Liçeni është ndërtuar në loginën e Badovcit, pranë minjerës e Kishnicës. Kur është i mbushur për plot, liçeni është 3.5 km i gjatë dhe 500 metra i gjerë. Thellësia maksimale është 30 metra dhe vëllimi i përgjithshëm arrin 26 milion metra kubuj.